Spartak Njela zbulon se çfar po e tmeron Sali Berishën. Avokati njohur Spartak Njela ka komentuar zhvillimet e fundit politike. Ai tha se ish-kryeministri Sali Berisha ka frik nga procesi gjyqësor dhe thot që nëse merr pafajsin, ai kthen mendimin e tij. Ai kujton se Berisha në pushtet e sollën amerikanët edhe pse ishte komunist. Do të ketë edhe probleme të tjera se nuk mund të shpallet non grata nëse nuk ka pikpyetje të madhe. Pati ky një pikpyetje në 97-ën e di vet ai. E mira është të shkojë në një proces gjyqësor dhe të mbrohet, po mori pafajsi në proces gjyqësor unë e kthej. Fakti që flet kështu ka frik nga procesi gjyqësor, vendimi që japin ata është politik, jo gjyqësor. Ata nuk kanë dhënë prova për mendimin në lidhje me një person. Ata e sollën në pushtet, një ish komunist e sollën në pushtet. Ky nuk diti dhe shkoi në lindje, ata e duruan shumë se ky dogji Shqipërinë dhe nuk jep të dorëheqen. Tre misione të zërit Amerikës u hodhën nga pushteti në 97-ën dhe ky nuk jep të dorëheqen. Nën akuzë do të shkoj Trump, akuza është si gripi në demokraci. Këtë nuk kemi bërë ne, që na kanë marë frymën këta dhe jam i bindur që do na çojë deri në fund se këtu është interesi madh global, ka thënë Gjela.